që kjo këtë idenë e bashkimit kombëtar, ky grupi që është dy grupe këtu në Kosovë ndihmën shumë, janë këta që janë nacionalista, edhe e lypin bashkimin e Kosovës me Shqipërinë, edhe ky grupi tjetër që janë muslimant e që i lypin disa drejta për komunitetin e vet, e të dyat gjithmonë janë mbështetur çështën parti politike të mëdha dhe janë tradhtu. I ka sakatu për dhe ka janë 7% nacionalista për bashkim komtar. Jam që t'ke mas atë logën, mas luftës me... Shqiponjë. Me Shqiponjë, ku që zë, me spërkrenare, të Skënderbejot, e me kështu e të kena bashkimin komtar e kena. Ata i ka hek dorë. Nisa i ka hek dorë edhe Albin Kurti, tash? Natyresht, gjithë program qeveritar, po jo në program të partijës politika, aja tje e runë hala, por në program në qeveritar, 4 vjetë, Rrugova është i pari. Faktor i para ti, është Fadil Hoxha. Se hek dorë për konferencës Bujanit, si të vjenë për 75-ën. Jo, sështë, a ju ka thonë njerëzve publikisht në angazhovi që me bashku Kosovën me Shqipërinë dhe ka hek dorë. Kretë hek dorë, Fadil Hoxha, Mahmud Bakalli jo, po Fadil Hoxha po, Ibrahim Rrugova po, Hashim Thaçi po, edhe Albin Kurti po. Mirë po, të kjo puna e nano që e vëmeni ti... Veç Shkëzenja maj miri. Unë e se thash ashtu, dhe thunë të. Nuk o që i spajtona. Edhe Rrugova ka thënë është kompromis. Të nanu kur e the, këto që e kanë shpalë si... Këtu për një me ka egzistu një qysh me thonë një disponim. Pavarësisht kompromis. Negativ, jo kundër Parti Socialiste në përgjithësi, gjatë viteve të 90-ta. Kjo mund të me konë për shumë arsye, po nano Milo Majko, një pjarë syve pse e lidhet me Miloševićin, majtizmi, adin kështu të majtit nuk e për qështje komptare, është relikt, po. Por shumë mund kujtohet, në ndot e shtatën, unë kam qenë gjimnaz në vitë parë, Sandri ju e dinë shumë ma mirë, një grupë mërëna partijës parlamentarit Kosovës, cilën e ka odheqa dhe më Demaci, ka shku edhe e ka taku pa lejën e Demacit, Fatos Nana. Si e në këthy këtu, të tret, Adin Demaci i ka përjashtu për partijës politike. Shë e keni taku ju të rathfari në e kompit shqiptarë. Po, përshkak takimit të kretës me Miloševićin. Të kretës me Miloševićin edhe përshkak. U përmen këtu maherë që jo, në kanë dimu neve Shqipënia shumë. Që në kanë dimu neve Shqipënia? Armë në ka shqitë. Në këna ble armë me pare. I ka pritë refugjatë. Për refugjatë i ka pritë edhe Macedonia edhe Malizit.